Në spitalin rajonal të Shkodrës është përmirësuar shërbimi për të sëmurët me sëmundjet tumorale. Në spitalin rajonal të Shkodrës ofrohet edhe shërbimi kimioterapisë. Pacientët deri dje që shkonin për në Tiranë sot nuk e kanë të nevojshme që të ultojnë drejt kryeqytetit. Këta të fundit tregojnë se nuk ka mungesë medikamentesh. Për grua, jo për vedi, deri dje nuk kam ndonjë pengesë në gjë. Nga se vuan gruaja? Gruaja kanë xhirit. Spitalin Shkodrës ka 100 muaj prill. Si ka shku, ka bërë 4 kimio. Edhe për të sëmurët në fazë të avancuar të sëmundjeve tumorale, prej disa vitesh funksionon edhe shërbimi kujdesit paliativ, duke lehtësuar dhimbjet e të sëmurëve dhe mundimin e familjarëve. Drejtori i spitalit Senat Halluni thotë se nga 850 raste vitin e kaluar, numri pacientëve këtë vit është rritur në rreth 1100, por në asnjë moment ky shërbim kaq i domosdoshëm nuk ka munguar. Shërbimi i kimioterapisë funksionon në kapacitetin më të mirë të mundshëm. Ne kemi pas 850 raste një vit më përpara, 1100 raste janë këtë vit, që do të thotë numri i pacientëve është rritur shumë, por ajo që është më rëndësishme është numri i mjekëve që i kushtojnë vëmendje këtyre smurve është rritur, pra janë bërë 3 mjek, ne nuk kemi lënë asnjë rast pa marrë shërbimin me kimioterapi. Mjekët onkolog pranë spitalit rajonal konfirmojnë se furnizimi me të gjitha barnat e nevojshme është i sigurt dhe pacientët nuk kanë më nevojë të shkojnë deri në Tiranë, pasi çdo gjë ju ofrohet brenda të gjitha standardeve në këtë spital.